Vazhdo. U bën edhe një herë Ke lekë. hall se vinë katonarët në për shtëpiat tona, me pru tomël. Shteti të marrin masat, mos me na pru shishet ma, se i gjenë në vërzhumile shishet plastike, na vjen tomli si i prishën, të na rrejt gratë tonat. Na duhet të vënë dorë shtetin në gjithkund se me hek ta shishet se s'duhet me pru tomël. Na kena një fabrikë se prodhon tomël sa dush, duhet një tomël dhe një kas për me pru në vërsh, shku me vlen në dyqane, se me ta pru katonari s'na duhet gjë. Kemi pyetje. E, Apo në lënë? Po, pyetje. Si dhe mi sistemu i tu, këtu shi lënja i tu, prit, këtu shi Nëse- Si dhe mi sistemu Kurse një gjatë është, unë për veti time duhet më sh... lypsat, ha. për lypsat kam qef me i hek për Shqipëritë komplet, të qenë një vend sa më lart, mos me pas më me marr merr njëri tek merr merr tjetër, asë e pa bank për veti. Ne na ka ra puna e di se ne mos ta vinë ato lypsat me na do ashtu. Se edhe shtetit mendon mirë për dritat, pastaj fusin faturën në nder, edhe gjithkund janë hap dyqane kështu zëzovate, dikun mishto e shkon kaq, dikun 2000, dikun 1500 kështu. Si dën si dën mi do profesionet. Duhet me kënë tonë një saj zëzavatit, vetëm një trek, mos me larë mu kalë, kur dalin policia të kontrollojnë edhe këta, kush i ka të prishën, nuk donë me helmatos njerëz, edhe në për spitalin me limru për këta, si në pin raki, si pin konjak e këta, mos mu ra me doktor, mos mu bëm për sërsina, se ishte u bjen portofolin letre, ose të merr na kush me zori, zot janë paret e mia, nuk duhet me nou këta marrina për për rakien, për Pyetje, pyetje, tani. Për një moment, atë. Tash si dhe mi sistemu katonart, Po, malësor, unë me pa kanë vënd, qytetar. vënd juve pasha do, kështë më katonart shkojnë për e plebat, malësor me godit murën, qytetar me godit bukë, shatar me korë grunin, gabel me pasu kanalet, më gjyt me asfalturu, kurse të katërit mbledhin zhumilet, na me shit ushqimet sa më shumë, sa më kontrollu. Fillu me datën e me 1 janar e deri me 31 dhjetor me marr ton mallin taze. Mas me dal malli i skadum se me helmatos njerëz nuk Pastrimin e dona. rrugës si doni me e bë. Po pastrimin. Edhe në rrugës do të kenë makinerit me pastru, me shok qytetar, mos me hedhin meteorinat vetëm në përkazonet, me hedh, dalin makinat e vogla të marrin, edhe kasapëve me lëmru, mos me grumull qenj, se vinë gjithkund mbledhin qenj, me lëmru ata kasap, kur mbaroni punë me qese, shku me tret na punë sa më larg. Me me ndërtimet pa leje, ç'a doni me bë? Edhe në kush bën shtëpi pa le, kanë ardhur katonarët për obligat të për Florida Katunit, kanë ardhur në qytet Shkodës, e kam si shteti, në nesër edhe unë për veti i bëj Po aty. fëmijët janë pa punë. Jo, jo, nika, edhe ata si vinë katonarët, si na zojnë tokat, ne kam si shteti, i, i vuj gjop aty në se pas mu tokë katonarë me ne, nesër na kanë lanë baba tonë. Pensionet si doni mi pagu? Pensionet me, me i marrë, me kënë shnesh, nuk duhet me hi shamat, me kënë normalitet, me fillu me datën një, dhe pak 9 herë 4 sportelat, 4 herë 9, 36, duhet me kënë A-ja, B-ja, C-ja, kështu me kënë tana sportelat, me marrë Me pensionet. me këta më gjyp që lypin, ç'a doni me bë? Unë me këta më që kam hau me hek për Shqipëniet, me zhvu një cëkël edhe ta mendojnë shteti ta bëjë një si këmp atje për lypsat edhe për gjërat të tyre të shkojnë Me këta makina që themi të qarkullimin rrugor. Këta makinat unë me nesër me kënë si shteti në 1 milion e vuj gjopin edhe masena s'ka më me qarkullu në vërë këtu se na prishët ajrin ja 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 këta makinat janë 10 milion nuk bëjnë ja këta makinat se na mushin me tym Me me tym. me me këta Me hajnë me hajnë të xhepit në autobus. Në autobus i vjellin këta, ka faj edhe faturinat, duhet të dera parë me hin, të dera dysh me dalë aty, duhet me kenë më rregull, nuk duhet shofeja kështu pijaneca edhe shofeja pa mend. Të, të, A, a doni me arrestu ata që vjedhin bicikleta? Po pa, ata me arrestu duhet, nuk na duan gjë vagabondët. Ata në për lokale, kush ka raki, kush ka konjak e vend, me gjubit, nuk duhet me majt, duhet me majt. Me me Po lëmë ata që s'paguajnë taksa, çfarë duhet me bë? Edhe ata si s'paguajnë taksën me ja marr lek duhet. Me mos me dhënë rroga ata ty në janë, kush e ka lokalen e më të mirë lene, kush e ka lokale për kumar me gjubit të fije. Pak Për shkollë. hajdutat e xhepave, çfarë portofoleve duhet me majt, më rujt. Nuk duhet me rujt kështu portofolet e dry, nuk duhet me majt portofola kështu, si ti vjellin dyrjoja. Unë Duhet dhe- me kenë portofoli i mbyllur me dry, Me dry. se mos me vjell kush lek, shoku i tij na na i merr lek, edhe nuk ka, nuk ka besim te këta. Se paret të tonat na e fitojmë me djersë, Ose shtrim kujdoren, këta falin me qef shok, na vetëm po jam qytetar më i ndershëm, e di mendën se ka ra puna, duhet të shtrëngu leku sa më fort, i bëj thirrje tregtarëve. Nëse zgjidhesh kryetar bashkie. Qytetin a don me bë me drita krejt apo me i fik dritat komplet si ka qenë dikur? Ja, ja, unë për veti do të me të kenë normal faturat e dritave. Ne ndërqu gjithkund rrugën për kur s'kena kur kena në era seke, kur kena në islam, do të di ne ore. Edhe më kena. Do të ditë Ka po të punë. çak pak pak. Edhe do të ditë punën sa më. Mirë. Çka don me bë me urën e bunës? E urën e bus me kenë normal ura e re, mas me ecë makina me shpejtësi, nuk duhet me ashtu. Edhe makinat e mëdha të mas me dëmtu rrugë, edhe në marrja e ujnave e prish rrugën, ajo do të gjobitet në marrja e ujna, se e lën rrugën pa asfaltu. Edhe në marrja elektrike e prish rrugën, ajo do të më gjobit. Do të pas në, në makineri për më prish rrugë. Edhe në marrja e ujnat e zeza do të edhe telekomit ta kur e prish rrugën, edhe ajo do të pas makineri për më godit në rrugë. A ja bëj Edhe një pyetje pyetje, unë pak po. pyetje. Po me mësuesat, si ta na rreshtu po zëmi e bën Kur jam mësuese më të mira, duhet me ditë mësime më mirë, me kanë me shkollë më të lartë. Kur jam mësuese të kote, nuk din me shpjegu mësimin, rrin njëri të bë mënyra, se Si vin do për mi më të rreshtu, më vra. Si do mi rreshtu? 4 7 5 me nejt kosmerorit, 6 7 me nejt me ditë, 8 dhe 9 me që për veti, dhe ta duhet me pas mendën më kujdesshëm. Kur çka janë zonë të katër dhe pesë dhe sa. 4 7 janë për me pastru vetenat, 5 për marangas, 6 elektrik, 7 berber, 8 marangas, kurse nëna dentist, 10 nën drejtor, sekretar për dietë. Tjetër, tjetër. Kollon dikush 10000 lekë, ai kthen kusur. Na ja kthejmë, nëse marrim kur të falni kush 5, 10, është i lezetshëm. Edhe për një lekë janë mirë deri të Atëherë, kur janë lekë mat, Cila është thirrja e fundit që i bën popullit për me të dhënë votë aty? Çe i thu? unë ju them popullit, rrini rehat, mos më mos më vra, mos u mos më turbu, mos me bë krime fort në familje, me shku norm- normal vëlla për vëlla, ja si puna këtij mes më ndodh, më rrinë për Me lekë. femën e jetë. Ja, nuk duhet ata për shtërtina. Ah, Nuk duhet marrë rrinat për femnat. Femnat kanë punë të veta, ju mos ndoshta ndërtu Shqipërinë, mos ndërtoni, ju vin të ujt me, me ndërtu Shqipërinë. Po vetëm na çojna na, na ka fal Zoti me punu. Ço me ne si grafizia nuk duhet, duhet punu si leta përdor me punu, për më prodhu mjalë sa më shumë. Nuk duhet ja si puna jote. Si të videote. Leta përdor me të punu për veti, edhe rinia do të punu për veti. Do të çon më shumanën e largu është vetë Do me thonë, si i thirr si gardalina, si do mi thirr njerëzit, si Ja, ku janë njerëzit këtu, hajde. Si do mi u bë? Më të mirë. A ke a ke komunikim të rregullt me Edi Ramën? Me Edi Ramën të mendojnë për gjëra më të mira, edhe ju për më të mirat A si gjati të Shkodrës, mirë, ai? edhe ju për më të mirat e Shkodrës, po më të tjetë nuk na duan gjë. Po me mjekë Po që u bënë na në shkollën tim në Europë, njëri shkoi në Bruksel, tjetri shkoi në NATO, të tre shkuan në në Shqipëri ahla, në Vlan. Kush është më i mirë për ty? Patasnane, Berisha, Edi Rama. Kur ata janë për veti, na jena për veti, zatni. Ah. Nuk i him kuj rresh, çfarë mendon shteti me na dhënë lek. E pagun atë sa marr edhe me kontroll e shtetit në shtëpia. Kush është në mosh, zoni me ne tre familje një hymje. Duhet me kenë me marr shteti masat të kontrollu në për familje. Mos ma mos aty oborrin, ai që do me du shtëpi. Mos e bën këtë, mos e bën atë. Ka bën, pse na vin katër në zën tokat, shteti të marrin masat. Ja, kam edhe pyetje. Plazhi, ç'të mbi bën në për plazhe? Në për plash, mos më në ndodh për shërsina, se mos më lanë kabinat të cilë, se i hinë vjedhën hajdudat me A ti me leju plazhin Lekovic si ndërqim? Në ma kanë marrë pasërtim, ja ma kanë me... Ja, Lakovic. Ja, ma kanë me fostan të hollë. Ah, fostan të hollë. Ja, me s'po hanë mushkoja, as në një magazin. Ja, ja, një ka janë. Ja, ja, të kanë marrina, s'na duhen gja për me në në Po, do ata kanë qef me dalë me Ja, me të hanë mushkoja, i bjen kuj fik, i bjen kuj të bërlet, ma mirë do të me kenë i të gatshëm për mendimet tona, nuk Ah. duhet me kenë maj keq, nuk duhet me kenë si shoku jat. I të s'jam Ti dakord. mendon, ti mendon për gjëra më të këqija, na mendon për më më të mira të shprehet, më i nalt, jo me kenë më të poshtë, se nuk duhet me kenë. Qofse del kryetar bashkiet, këtë me marrë në kryetar. Kë këtë në nesër është caktuar për me kundru ka pak se foseta. Kë është për këta, për takimeve, shkush bën shtëpia pa leje, kurse këtë mësuesin e caktuar për shkolla më të larta. Po, mu policë në vorë. Ja, si më polic nuk ta kanë, ta kanë shoku i zjashme punu polic, kurse për këtë caktuar për këta raportet e njerëzve. Po, Agimi Janë zgjidhet rregull, dorë, Agimi. janë Agimi zgjidhet Pa, dorë. Agimi, ai ai me kundru këta makinat e Shkodrës. Kur shiko më të rregull, Një kur shiko. hektar, Po që tonë kolektivi me pakarën se këtë vërtet, se këtë një një punë kështu, ti me këtë, ti me ndërtesa pa le, kush i ban, kush i ka hin tokat i qelit me, me marrë masat e. A millim. Po ma gjeri punë mua, e? Ti pa e ke punën të shtet. Qa? Me kundru shkollat e Uroj- Shqipërisë. uroj suksesin. Ja kontrollo shkollat, shkollat që a kanë nevojë për xhamat, për bankat, për këta gjana. Ata vajzë, që me bë me ta unë? Ja, me kanë mësuesin më i mirë, ja po nuk do të.